unë njoh veprat e tua. Ja, të vura për para një dere të hapur, që asë njeri nuk mund të ambil, sepse ke pak forcë. Dhe ruajte fjallën time dhe nuk më hove emrin tim. Ja, unë do të dërzoj disa nga sinagogat e satanit, që e quajnë veten judenj dhe nuk janë, por gënjen. Ja, unë do t'i bëj që të vinë dhe të bijen për mbis për para këmbëve të tua dhe të njohin se unë të kam dashuruar. Sepse ruajte fjallën e durimi tim dhe unë do të të ruaj ti nga ora e sprovës, do të vinë mbi të gjithë botën për të provuar ata që banojnë mbi dhe. Ja, unë po vi shpejt, mbaje fort atë që ke, që të mos marrë ndo kërkush kurorën tënde. Kush fiton do ta bëj shtyllë në tembullin e Perëndis tim, dhe ai nuk do të dalë më për jashta, dhe do të shkruaj mbi të emrin e Perëndis tim, dhe emri i qytetit të Perëndis tim, të Jeruzalemit të ri, që zbër nga qielli, nga Perëndia im, dhe emri tim i ri. Kush ka vesh, letë të dëgjoj atë që thot Frima, u thot kishave. Amin. Zoti shikon 7 kisha brenda fjalës profetike dhe në veçanti nga libri profetik i zbulesës dhe shikon që të zbuloj ato që janë ata që do të bëhen pas këtyre dhe ata që shikon me një shikim frimëror para shërbëtorit Perëndis Joani, atë që i bëhen dhe atë që do të bëhen. Brenda në 7 kisha të ndryshme, që vetëm gjë e përbashkët i kanë, është Perëndia, Ati, Biri dhe Frymë e Shenjtë, dhe Ungjilli i Krishtit, dhe fjala profetike, do me thënë, Zëri i Frymës së Shenjtë. Çdo një kishë e veçantë. Në këtë kishë, pra, në këtë kishë i po lexuam, shikon karakteristikat e bukura dhe mira dhe këtu premton bekimet e mëdha. Karakteristika e parë është që ka fuqi të vogël. Tani është shumë e dobët. Por ruan fjalën e Perëndis dhe nuk e mohon emrin e Krishtit. Ruan ungjillin e Krishtit. Është garancia e ungjillit të Jezu Krishtit, prandaj dhe Perëndia, do vendosi para saj një port të hapur në përmjet Jezu Krishtit, të cilën asnjë nuk mund të ambili. Një port komplet pra, dhe të lavdishëm me lavdi dhe me besim, me lavdi Perëndia. Sepse ka këto karakteristika të bukura. Njeh që ka forcë të vogël e para. Që është e vogël, është e pa llogaritshme. Pastori i kësaj kishe që ka pra peshën e kishës, te ki drejtohet pra Zoti jon, tek ai personalisht, ashtu si secili tek secili nga ne personalisht drejtohet Zoti personalisht. Për pra peshën që ka dhe për forcën që na ka vendosur pra mbi neve Perëndia në ambientin ton të vogël. Karakteristika e ditës sepse ruam fjalën e tij, ungjillin e Krishtit. Dhe është shkruar që ungjill i Jezu Krishtit do predikohet në gjitha kombet dhe pasaj do vi fundi. Sepse ka shumë ungjille të cilat predikojnë këto ditë të fundit, ndërkohë sepse ekzistonin dhe shumë në 6 kishat e tjera që Zoti i drejtoi ungjillit që kanë peshën barën e kishës, duke thënë unë jam mbi ti, kam vëmendjen tek ti. Pra ka kisha të cilët largohen nga fjala e Perëndis
dhe ka gjëra prapsikir në kishën e Laodis. Laodis. Ajde në Krisht dhe do të bëj të pasur, thonë ata. Ajde në Krisht dhe do bësh i madh dhe i rëndësishëm. Tjetër ungjillaj. Ungjilli Krishti thotë, flori dhe arë dhe argjend nuk kam, po atë që kam do t'ja u jap juve, thotë. Pa, ka ungjill, pra, i falënderimit dhe i mbushjes me frymën e çdo njeriu, e çdo besimtarit në kish. Pra, çfar duan besimtarët, çfar kënaq besimtarët dhe jo çfar urdhon Krishti. Me përfundime, për shembull, ti e adhurojnë Zotin për veten e tyre, jo për Krishtin dhe për bekimin e Krishtit. Për të kënaqur veten e tyre, jo lavdin e Perëndis. Për shijimin e tyre, pra, të shijojnë vetë. Duke larguar çfarë kërkon Zoti brenda nga fjalët e tij dhe ungjilli i tij. Kështu pra, populli bëhet kryesor brenda në kësaj kishe, që është për shembull kisha e Saudenjve. Çfarë të doni? Çfarë ju pëlqen? Çfarë ju kënaq? Ungjilli i tretë është në Efes. Është ungjilli i përgjithshëm që interesohet për ato që bëjnë besimtarët dhe duken. Dhe jo për ato që bën Krishti në jetën e besimtarëve dhe nuk duken. Do me thënë interesohen për të treguar veten e tyre dhe jo për të marrë dhe për të ndryshuar nga ungjilli. Nuk interesohen për rënjen dhe për ngritjen, më falni, nuk interesohen që të rënjosen dhe të rënjosen përsëri dhe të ndërtojnë përsëri, por për të mbuluar dhe të, për të fshehur. Ungjilli i katërt është kisha e Dhjatirës, para që bashkëtesës të brenda nesh, do me thënë besimtari nuk ka ngacmime, nuk ka faj, do me thënë, ose nuk është, në qofë se shkel fjallën e Perëndis duke bërë mëkat, por ka turp në qofë se zbulojnë. Do me thënë interesohen për pamjen e jashme e kristianit, por jo për ngjarjen e tij, të ngjajnë ata me Krishtin. Për ngjashmërinë pra atyre me Krishtin. Ungjilli 5 është tani dhe tani të na bekosh në këtë moment. Kisha e Zmirnit pra. Që nuk ka as pak durim. Që të bësh Zotit të sjellë mërzitje, sepse mërzitja sjellë durim. Nuk duroj dot më, largojmë dhe iki. Kaq kohë pres dhe nuk u bë asgjë. Ungjilli tani dhe këtu, kështu siç dua unë. Do të thënë, Zoti nuk është ai që udhëheq jetën e njeriut, por është shërbëtor i njeriut dhe ai që udhëheq është besimtari. Besimtari jep urdhra, shpreh dëshirën e tij duke teorizuar që Zoti është i detyruar të bëjë hatërin. Këtu dhe tani dhe kështu pra. Dhe ishte edhe kisha e Pergamos, ungjilli pra e Pergamos, me një qëndrim të botës, do me thënë, jo të drejtojmi nga frima e shenjtë, por të drejtoj unë frimin e shenjtë simbas dëshirës time, jo me dëshirën e Krishtit.
pra kjo kërkesa që nuk ka gjë, jo edhe shumë fanatik, jo edhe shka që përsosur, me qëllim që përulja para ungjillit dhe predikimi i ungjillit në ullësi, të quhet shumë i ashpër dhe fanatik. Kjo kish nuk ka asnjë lidhje me kishën e Filadelfisë, të cilës do ta marrë Krishti. Këto ungjille nuk kanë asnjë lidhje me ungjillin e shpëtimit dhe të lavdisë Krishtit, që interesohet të mos bëhet një besimtari me botën, por të ndryshohet në përmjet frimës së shenjtë, në përmbushjes së trurit të tij, me qëllim që i shenjti të bëhet më i shenjtë. Besimtari më besimtar, i përullin më i përullur, i mëshirëshim më i mëshirëshim, i miri më i mirë, a e që dashuron të dashuroj më shumë akoma, a e që këmgull të ketë më shumë durim, sepse të kata Zoti zbulon dëshirën e ti të mirën, të mirë dhe të përsosur, dhe jep dhe forcë pas kësaj zbulese që ta zbatojnë me qëllim që të mos jetojnë vetëm nëpërmjet frymës, por të ecin dhe sipas frymës. Do me thënë, jo qliron Perëndia nga mëkati, për dhe janë të lirë, sepse kush qliron Krishti është që lirë, ndërkoj që u bën nxënës të Krishtit, e njohën të vërtetën dhe vërteta e qliroj, por më vonë, akoma më shumë, të përullin veten e tyre, në tek Perëndia, të lirë nga të gjitha, të pra bëjnë veten e tyre shërbëtor të Perëndis, me qëllim që fryti i tyre të jetë në shenjtëri, trup, shpirt dhe frym, të bekuar komplet në lavdin e Atit Perëndi dhe si përfundim jetën e përjetshme. Kjo është kisha e Krishtit. Ky është pastori kishës të Krishtit, makari të na bëjë Zoti të gjithë kështu, sepse dikur jemi të gjithë pastor, pra si burra në familjen tonë, si gratë për fëmijët e tyre, brënda në kishë, dritë dhe kripe botës, brënda kësaj bote, dritë e botës. Unë ja pushtet juve, thotë Krishti. Ashtu si më dërgoj muati dhe unë ju dërgoj çdo njërin për jush. Je një pastor, burë grua në shpinë tënde, i ri në punën tënde, në familjen tënde, në çdo ambient, që Zoti i lejoj që të banosh, që të jesh garant i lidhjes, beslidhjes e Jezu Krishtit, dhe përulljes e ungjillit e Jezu Krishtit dhe drit i kombeve. Pra, pastori kishës Filadelfias ka këto karakteristika. Një dhe rëfen do bësin e ti, po ka marrë vendim të patundur, ti është tjetë pra garant në jetën e ti dhe në jetën e të gjithë që varë nga i, që ose që i takojnë ati të ungjillit të Krishtit. Asë një pik, asë një presje. Me qëllim që Perëndia ta bëj dritë të këtë kësaj bote dhe kripën e kësaj bote. Pra, të ki njeri i veçantë, me këto karakteristika të pavlefshme, të vogla, por të lavdishme për Perëndin, se ka njohjen e dobësisë të ti, ka marrë vendimin të ruaj fjalën e Perëndis, dhe gjithmonë të rëfej emrin e Krishtit, Zoti premton profetikisht,
Ατέρε, δε σότ, σε τσίλιν πρένες, και κα φόρσεν κρίστη και τα μπέι, σε ψεαϊκά χτσέλσιν εν Δαβίτιτ, σε ψεαϊκά ποστέτην τα άπι, δε ασνιερήμος τον πύλι, πόρδε και τον πύλι, δε ασνιερήμος τα άπι, μος τα ρόιμ και τα, σμπουλόν και κρίστη, κα μουντσίν, κα δεσίρν, να εμ περμτήμε, κα ποστέτην, πάρα τέγε, τα απ, πόρτα μάδε, δε τιέτ με ενεργή, δε, ας τους ιστότα πως θέλει πάλι, σε σύλιγκανε, σαϊ βόγγελ, σε κοιος θεμίρ, και τεν διέσ, δε σα ειρή και τιέσ, ως εν διέσ, εν διέσ, ως εϊ ντόμπετ, ως εϊ ντόμπετ, η λαργούαρ, μεν τον σε γε, δε τιέσ με τε βερτέτ, κάφου κίν, κα δεσίρεν, κα πουστέτην, τε τε βεντώσει παρατέγε, πόρτ, μπεκίμι, τα άπουρ, και μος τα μούντετ ασνίτε αμπιλί. Τεκτή. Τεκτή που και γελαργούαρ, γελόδουρ, γεμερζίτουρ, te kan shkatruar, te kan ofenduar, te kan përullur, te kan zvogëluar dhe e bërë dhe me vogël dhe me vogël, se nga qishë dhe qëfar jeme të vërtet. Ka pra dëshirë, ka vendim, ka premtim, ka forcë dhe pushtet. Këtë vendosi para teje një portë të madhe dhe tjetë në veprimë, dhe leti jenë shumë kundra ti, por përëndia Zoti Krishti do të lavdërohet. Dhe ka dëshirë të gjitha ta që mendojë se janë populli përëndis, kishe Krishtit, por në të vërtet janë katandisur brënda në ungjit e tjerë, që përshkruam qik më lartë, shumë shpejt, shumë shpejt i përshkruajtëm qik më përpara, dhe nuk janë kishe Krishtit, po janë bledhja e Satanit, dhe të gjithë këta, mos i largoti, mos i kthe kurizin ti, mos i largo, sepse të gjithë ata, thotë Krishti, unë, do t'i bëj dhe do t'i siel dhe këtë vin dhe do t'i vin të përullen Krishtin para këmve të tua dhe të njohin që unë ti të dashurova. Të njohin pra që unë ti të dashurova, ti që ishe i mirë, i mëshirëshëm, me durim, i përullur, i mbushur me dashuri, i mbushur me durim, me qëllim që Perëndia të zgjodhi, ndërkohë që je i vogël dhe i pavlefshëm, brënda teje të lavdëroj emrin e tij të shenjtë, sepse të vegjëlit të zgjodhi Perëndia, që të përforcoj, të jabi dritë të zgjuarve të kësaj bote, të dobë të zgjodhi Perëndia, që të forcoj të fuqishmet, një pjetje serioze, qarë mendon se je i vogël apo i zgjuar, i dobët apo i fuqishëm, i vogël apo forcë e madhe. Ata që nuk shikojnë, ata zgjodhi Perëndia, ata që nuk e asgjë, që të shkatroj, të gjithë ata që mendojnë se janë, por nuk janë. Mendojnë se janë popullë Perëndis, por nuk janë. Dhe mund të jenë akoma dhe mbledhja e Satanit. Por të gjithë këta, Zoti i dashuron, ashtu si dashuron dhe ti dhe mua. I dashuron, sepse Perëndia është dashuri.
ka gjëra të mira dhe për ta. Ka mendime të mira dhe për ta dhe për ne dhe për të gjithë ne. Sepse Perëndia është dashuri. Dhe do të kemi dhe ne pra dëshira të mira. Qëllime të mira. Qëllime zbulohen nga Perëndia me lutjen tonë. Me kërkasën tonë. Dhe këtë kish, këtë popull, këtë shërbëtor, ndaç është njeri, angjëll i kishës, ndaç është popull, ose besimtar të kishës, ndaç është më i vogël nga popujt e Perëndisë, ose ndoshta është janë persona, të ata Zoti thotë, bëdurim, Zoti, bëdurim vllajtim, bëdurim. Ruaj fjallën e durimit të Krishtit, që të thotë, prit, nuk vonon Zoti, por më shiron që të shpëtojnë të gjithë, që të shpëtojnë të tjerët që unë i dashuroj e ti mund të mos i dashurosh, por bëdurim. Sepse durimi sjell prov. Bë pra durim që ti jesh i provuar në sytë të Perëndisë që të mbash fjalën e të vërtetës. Bë durim me qëllim që prova të punoj për shpresë, këtë shpresë që asnjëri nuk mund të ta vendosi. Bë durim vllajtim, bë durim motra time. Ruaj fjalën e bedurimit, sepse atere vetëm Zoti do të ruaj. Nga ora e gacmimit që mund të dhe do të vijë në gjithë botën, që të provoj të gjithë ata që banojnë në tokë, sepse kur do vijë, viti dhe koha dhe mëkati do arrinë plotësisht, atere do vijë një fitire ashpër. Pra bëdurim, gjesa dëgjohet buria. Zëri i krye engjëllit, buria e Perëndisë, dhe atëherë do të shkosh skemën tënde, atë të prishurën, të ndryshohet. Ajo e prishura të bëhet e pavdekshme. Ajo e prishura të bëhet e paprishme. Pra bë durim. Dhe ki kujdes se po vi shpejt. Ki kujdes tani, mos të mori njeri i kurorën tënde, pandaj mba e mirë atë që ke. Mba mirë atë që ke dhe nuk e kishe, por të adha Krishti, unë gjithin e ti. Mba e mirë. Nuk kam asgjë tjetër, vëllëzër të dashur. Fjallën e Perëndisë dhe frimën e shenjtë. Kjo na, këte na ka dhënë Krishti. Kishën e ti. Vëllëzri tanë. Vëndin tonë të lutjes, mba e mirë këtë që ke. Sepse nuk e mbanë, në kjofse o të amari kurorën të në dikush tjetër. Mba atë vepër që të ka dhe në Perëndia, që fardoj loj vepër këtë jetë. Mba mirë këtë jesh atë brënda në familjen tënde, pra të jesh garant i fjallës dhe Krishtit, grua, pra të jesh garant e beslidhjes e Perëndisë. Bo të kesh dëshirë, puno për punën për veprën e mirë, mëso se Perëndia të thiri të shërbesh. Ti shërbesh kishës e ti. Mëso që Krishti do të besh miku i ti, mbati që ke, asnjë mos të marri skurorën tënde. Çfarë ke? Mojsiu kishte një shkop në dorën e tij, asgjë tjetër. Pietri dhe Gjoni kishin emrin e Krishtit, asgjë tjetër. Pali kishte provat, mërzitit e tij. Kriqin, asgjë tjetër. Ba, atë që ke, që të ka dhënë Krishti. Është vlefshme, Krishti, kriqi ishte i vlefshëm. Po më i vlefshëm nga të gjitha është në fillim ishte fjala ungjilli Krishtit, pra mbaje në duart e tua është fort,
ruaj në zemrën tënde. Mos u mbill as majtës as djatës. Mbaje zërin e frymës së shenjtë brenda në veshët tua. Në jetën tënde. Mos e zbraktis. Mbaje dashurinë që të dha Krishti në zemrën tënde dhe vëllezërit e tu. Për Perëndin. Mbaje atë që ke. Dhe kemi vëllezër të gjithë ne bashkë. Kemi jetë të përjetshme. Kemi Krishtin. Kemi frymën e së vërtetës. Kemi adin ton qiellor. Krishti u varfërua që të jemi ne të pasur. Kemi pra një pasurinë e qiell të lavdishme. Mba atë që ke. Mos e lejo për të gjëra të kota. Të bëri Zoti shërbëtorin e ti, mos i shërbej njerëzve. Të bëri Zoti shërbëtorin e ti, mos u shërbej Zoti tjetër, Zoti rinjëve të tjerë. Mba atë që ke. Të dha Zoti dhunti, punoj dhuntit me këmgullje, me dëshirë. Të dha Krishti familje, mbaje me këmgullje frimërore, para të kemi kujdes të vaktat, mos të bemi kristiantët të djeles, që mos të umbasim ato të vazhdushmet të shpëtimi ton, por të jemi kristiantët çdo ditë, të qëndrojmë, çdo ditë në fjalën e Perëndis. Çdo të diel në marrjen e bukës e trupit të Krishtit. Dhe gjithmonë në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe në lutje. Në shoqëri pra me njëri tjetrin dhe në lutje. Mba ato që ke, na ka dhuruar Zoti një kishë të mirë, të bukur. Mbaje pra këto gjëra brenda në kishë. Nuk do pësojnë gjë fëmijët e tu, nëse flën një orë më tepër. Ta fëmijë tanë qlodhe në kishë. E them për lavdin e Perëndis. Nuk munguam nga kisha. Nuk kishe ditë që mungoja nga kisha. Nuk zgjidhja ditët që unë do të shkoja. Dhe nuk isha as plak, as diakon. Por ishan një njeri që me vendosi në kishën e ti dhe unë e dashurova. Po kur dashuron Krishtin, bën dëshirën e ti. Në qëfëse nuk e dashuron, bën çfarë të duash. Dashuroje Krishtin, vëlla. Bë durim dhe dashuroje Krishtin. Nuk ka ngel shumë kohë. Bë luftë për luftën e mirë. Dhuntin që të dha, punoje. Punën që të ka dhenë dhe misionin që të ka dhenë shërbej. Bëu shërbëtori vllajt tënd dhe mos u bë drejtor. Këtë të shërbej dhe ti, Krishti, bëu shërbëtor. Mos u bë Zot. Këtë punoj për jetën tënde, Krishti. Mos lufto për të kotat. Se të kotat e drejtoj njeri unë në kotësi. Në qoftë se i shërben bijve të Perëndis, njërë lutesha dhe tërshja Zot, kujdesu për fëmijët e mi, në qoftë se ti, më tha Zoti, i shërben fëmijëve të mi, atëherë unë do të shërbej dhe fëmijëve të tu. Pra shërbej fëmijëve të Perëndis, jo vetëm një ditë, jo një orë, 24 orë në ditë, pra gjithë javën, gjithë jetën tënde. Lutesha për punën time, dhe Zoti më erdi për pare dhe më tha, në qoftë se ti punon veprën time, unë do punoj për veprën tënde. Mos u trëmb, vëlla. Mbështetu te Krishti, shpreso te Krishti, jeto për Krishtin, lavdo Krishtin, dhe do shijosh tani në prezencën e Perëndis dhe atëre jetën e përjetshme. Ru,
Ruaj shpirtin tënd, jetën tënde. Ruaj mendjet e tua. Njanshmërinë tënde. Mos ti jesh i njanshëm. Ti jesh gjithmonë brenda në punën e mirë, në dëshirën e mirë të Perëndisë. Brenda në shërbim. Nuk do të humbasësh, do fitosh të gjitha. Kush fiton një luftë sigurisht? Kjo luftë është, kjo jetë është një luftë. Jemi në një gjendje lufte. Brenda në kishë luftë, jashtë kishës është luftë. Brenda në familjen e luftë, jashtë luftë. Brenda në zemrën tonë luftë. Pas jashtë zemrës tonë luftë. Por Krishti thot, mos u trëmb, unë fitova, dhe ti do të fitosh, sepse unë jam fitimtari. Kush fiton? Do ta bëj shtill në tempullin e Perëndis, dhe ai nuk do të dalë më për jashta. Shtilla brenda në kishë, nuk bëhet vetë nga vetja. Krishti e bën. Shtill brenda në kishë ishte të pakt në kishën e parë apostolike të cilët Zoti i bëri. Dhe në qëfë se Zoti të bëj shtill brenda në kishë në ti, të qosh pesh me përfundimet e mira. Vetëm Krishti do të bëj. Por duhet të fitojmë, duhet të fitosh, të fitosh zemrën tënde. Të fitosh ato që të pëlqejnë, ato që do, ato që llogarit, ato që shikon. Duhet të fitosh. Ai që do fitoj, dhe mund të fitojmë përveç se me hirën e Krishtit dhe me forcën e frymës së shenjtë. Atë që do fitoj ta bëj shtyll Krishti. Do të jesh shtyll brenda në kishë. Vetëm Perëndia më do të bëj. Dhe të gjithë ne duo dhe mund të na bëj. Në kjo, apo do të kesh një jetë bukur dhe të pasur jetë, ose një të shijosh një jetë personale, familjare, ose të kesh emrin, ashtu si që të kishta, që kishte një reklam të madhe, por nuk kishte Krishtin, kishte emrin, por nuk kishte hirin. Zotit të na ruaj. Të fitojmë, vëllezër. Është një thirrje fitore sot. E di ç'është sot. Një buri. E një roje. Që i bje buris. Armiku po vjen. Kush dëgjon? Ç'thot frima e kishës? Kush dëgjon dhe ruhet? Të ka e Zoti do t'japi emrin. Emër të ri pra, emrin e Perëndis tim, emrin e qytetit tim të Jeruzalemit të ri, dhe emrin tim të ri. Si të na luti Perëndia sot, dëgjo me kujdes. Zoti do të bëj gjëra të reja, do të krijoj shtylla brenda në kishën botërore, në kishën e Greqisë dhe në këtë kishën e vogël të Kjevisjas, shtyll pra. Kush ka vesh, leta dëgjoj se që thot fjale frima e shenjtë kësaj kishe.